500 milion lekë të cilat janë mbledhur nga tatimet në muajin prill do të kthehen mbrapsht në llogaritë e subjekteve që operojnë në profesione të lira. Me vendim qeverie, ato janë zhbllokuar këtë javë dhe do të transferohen në dhjetor. Nga ky akt normativ përfitojnë rreth 6450 tatim pagues, të cilët do të rimbursohen me një fond total prej rreth 501 milion lekësh. Parashikojmë që procesi i rimbursimit të këtyre fondeve të përfundoj prënda datës 31 dhjetor 2024. Në gjysmën e dytë të muajit dhjetor, pensionistët do të marrin shpërblime, të cilat këtë vit janë 10.000 dhe 15.000 lekë. Ata do të marrin bonusin në gjysmën e dytë të muajit dhjetor. Është më i madhi ndonjëherë për gjithë 724.933 pensionistët, nga cilët 511.173 pensionist me pension deri në 20.000 lek do të marrin të fund vit bonusin 150 euro ose 15.000 lek dhe 213.760 pensionist që janë me pensione mbi 20.000 lek përfitojnë bonusin 100 euro ose 10.000 lek. Sipas vendimit të moshuarit që nuk do ta tërheqin shpërblimin këtë vit, u jepet mundësia ta marrin ato deri në 30 qershor të vitit 2025.